at arseni, prift i burgosur dhe at shpirtror. Libër i përkthyer nga Evis Gjorgja Papa, botimi kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë, Tiran 2002. Pjesa e parë, kampi. Kur dy ose tre janë mbledhur në emrin tim. Vazhdim. Aleksei kishte qenë vetëm një herë në kish, thjesht nga kurioziteti, me gjithë se gjyshja e kishte pagëzuar, që kur kishte qenë fëmi, familje ti nuk besonte tek Perëndia. Ata thjesht nuk ishin të interesuar për çështjet fetare, nuk e dinin se ç'ishte besimi. Aleksei vetë ishte student, antar i komsomolit. Si mund të besonte? Me gjithë se Aleksei mezi që ndronte në këmbë, nga që ishte ngrirë, dhe nga grushtat që kishte marë, a i mund të dëgjonte shumë qartë fjalët e atë arsenit që thoshte: O Zot Perëndi, më shirona në mëkatarë, Perëndi gjithë më shirëshë. Zot Jesu Krisht, që për hirë të dashurisë tënde u bëre njeri për të na shpëtuar të gjithëve, për hirë të mëshirës tënde të patërguar, shpëtona ne, mëshirona dhe mos na lër të vuajmë këtë vdekje të tmerrshme, sepse ne besojmë ty, Perëndia dhe Krijuesi ynë. Kështu rithnin fjalët e lutjes, dhe secila prej tyre mbante dashuri të thellë, besim në mëshirën e Perëndisë dhe besim pa kushte në të. Aleksei filloi të dëgjonte fjalët e lutjes. Në fillim ishte si i hutuar, por pa nga pak filloi të kuptonte. Lutja ja qetësoi shpirtin. Ja largoi frikën e vdekjes dhe bashkoi me atë arsenin që qëndronte në krah të tij. O Zot Perëndia ynë Jesu Krisht, ti vetë ke thënë me gojën tënde që nëse dy ose tre veta luten për të njëjtën gjë, atëherë aty ytë qilor do të dëgjoj lutjen e tyre, sepse ashtu si që ke thënë ti vetë, kur dy ose tre mblidhen në emrin tim, unë jam mes tyre. Aleksei i përsëriste këto fjalë pas atë arsenit. Trupin e kishte të ngrirë tashmë. Të ftohtit e kishte pushtuar të tërin. Trupin e kishte të ngrirë tashmë. Nuk e dinte nëse ishte në këmbë, ulur apo shtrirë. Por krejt papritur, qelia të ftohtët të ngrirët, dhembjet që ndjente prej grushtave dhe frika që kishte, u zhdukën. Zërja të arsenit mbushte qelin, por a ishin në një qeli? Aleksei u kthye të shikonte atë arsenin dhe shtangu. Gjithçka rreth rrotull ishte transformuar. I erdhi një mendim i frikshëm: po çmendem, ky është fundi, po vdes. Qelia ishte zgjeruar dhe rrezet e hënës ishin zhdukur. Një dritë shkëlqente dhe atë arseni
i veshur me rroba të shëndritshme dhe me duart e ngritura lart, lutej me zë të lartë. Veshja e atë Arsenit ishte e njëjtë me atë të Priftit, që Aleksej kishte parë dikur në kish. Fjalët që thoshte atë Arseni, tashmë ishte lehtë t'i kuptoje. I njihte mirë, ato hynin thellë në shpirtin e Aleksejit. Duk ndjente mangëth, vuajtje, frikë. Dëshira e vetme që kishte, ishte të bëhej një me këto fjalë, ti kuptonte, ti kujtonte për gjithë jetën. Nuk ishin në qeli, tashmë ishin në një kish. Si kishin shkuar aty? Pse aty ishte dikush tjetër përveç atë Arsenit? Aleksej pa me çudi që dy burra po ndihmonin atë Arsenin. Ata të dy ishin veshur me të njëjtat veshje të shëndritshme, dhe të dy i ndriçonte një dritë e papërcaktuar. Aleksej nuk ua pa fytyrat, por pati përshtypjen se duhet të ishin shumë të bukur. Lutja e mbushi Aleksejin. Ai u ngrit dhe filloi të lutet me atë Arsenin. Ishte ngrohtë dhe mund të merr një frym lehtë, ndihej i lumtur. Aleksej përsëriste gjithçka që thoshte atë Arseni, por në fakt jo vetëm përsëriste, por lutej bashkë me të. Dukej si kur ai ishte bërë një me fjalët e lutjes, por Aleksej e kuptoi që atë Arseni nuk e kishte haruar, madje e kishte ndihmuar që nga fillimi, e kishte ndihmuar të lutej. Aleksej tashmë ishte i sigurt që Perëndia ekzistonte, madje ishte aty mes tyre. Shpirti i tij e njohu Zotin. Nga njëherë Aleksej t'i dukej se të dy kishin vdekur, por zëri ploti atë Arsenit dhe prania ti e bënin të vinte në vete. Sa kohë kishte kaluar, ai nuk e dinte, kur atë Arseni u kthye nga ai dhe i tha: Aljosha, shtrihu se je lodhur, unë do të vazhdoj të lutem, ndërsa ti do të më dëgjosh. Aleksej u shtri në dyshemene me taltë, mbylli sytë dhe vazhdoi të lutej. Fjalët e lutjes e mbushnin tërqenjen e tij. Çfarëdo që do të kërkojnë, do t'ju jepet atyre nga Ati im qiellor. Në një mi mënyra zemra ti i përgjigje i këtyre fjalëve. Të mbledhur në emrin tim, po, po, nuk jemi vetëm, mendonte Aleksej her pas here, ndërsa vazhdonte të lutej. Mbretronte qetësia dhe ishte shumë ngrohtë. Papritur ju shfaq nëna e tij. Ajo e mbushi me diçka të ngrohtë. Ja mori kokën ndër duar dhe ja shtëngoi në gjë. Aleksej donte t'i thoshte: Mama, ai dëgjon. Ai dëgjon atë Arsenin që lutet. Ka mësuar se Perëndia ekziston. Unë i besoj atij. Sikur ajo ta kishte dëgjuar, ju përgjigj: Aljoshenka, kur ata ta arrestuan, edhe unë fillova të besoj në Perëndin. Ky besim më ka dhënë fuqi për të jetuar. Gjithçka e frikshme dhe të mërshme ishte zhdukur. Nëna e ti dhe atë Arseni ishin aty, afër ti. Fjalet e lutjes që deri atëherë nuk i dinte, tani ja zbutën shpirtin dhe ja ngrohën zemrën. Ishte rëndësishme që të mos i haronte këto fjalë dhe të kujtonte për gjithë jetën. Nuk dua të largohem asnjëherë nga atë Arseni. Dua të jem gjithmonë me të, mendoi Aleksej, i shtrirë në dysheme në këmbët e atë Arsenit. Aleksej dëgjonte i përgjumur fjalët e bukura të lutjes. Arseni lutej
Dhe dy të tjerët, të veshur me rrobat e shëndritshme, luteshin me të dhe i shërbenin. Ata dukeshin të mrekulluar nga mënyra se si luteja të Arseni. Ai tashmë nuk kërkonte asgjë, vetëm lavdëronte Perëndin dhe falenderonte ata. Se për sa kohë zgjati e gjithë kjo, askush nuk mund të thoshte. Të vetëmet gjëra që mbetën në mendje Aleksejt ishin fjalët e lutjes, drita shkëlqyeshme dhe ngrohtë, atë Arseni që lutej, dy personat e veshur me rroba të shëndritshme, dhe një ndjesi e brendshme e një ngrohtësie ripërtëritëse, kaq e madhe, sa që s'mund të krahasohet me asgjë. Dikush i ra derës, lozi hekur të rënkoi, dhe jashtë dëgjoheshin zëra. Aleksej hapi sytë dhe pa që atë Arseni ishte ende duke u lutur. Të dy personat e veshur me rroba të shëndritshme bekuan Aleksejin dhe atë Arsenin dhe u larguan nga dalë. Drita verbuese po venitej dhe qelia u zhyt përsëri në rësirën e saj ashtu si që ishte më parë e ftohtë dhe e frikshme. Qohu, Aleksej, kanë ardhur për ne, tha atë Arseni. Aleksej ju qua, drejtori kampit, doktori, drejtori sektorit special dhe majori ishin prapa derës dhe prisnin të hynin brenda. Dikush nga prapa derës po thoshte, kjo është e pajustifikueshme, dikush duhet të raportoj në Moskë, kush e di se si do të duken pas gjithë kësaj, ku foma të ngrira. Kjo nuk është as pak e kohës. Në qeli, panë një burë plak, të veshur me roba me arna, dhe një të ri, me roba të grisura dhe fytyrë të ejtur nga plakët. Pam një tyre, duke i mjaft e qetë, kurse robat i kishin të mbuluara me një shtres të trashak. Gjall janë, pyeti majori shumë i habitur. Si mundën të mbjetojnë këtu për dy ditë? Jemi gjallë, zotri, tha atë Arseni. Të gjithë panë njëri tjetrin të çuditur. Kontrollojeni, dilni jashtë, bërtiti njëri nga mbikëqyrësit. Atë Arseni dhe Aleksej dolën jashtë. Mbikëqyrësit hoqën dorezat dhe filluan t'i binin fytyrës. Doktori gjithashtu hoqi njërën dorez dhe futin në rrobat e Arsenit dhe të Aleksejit, dhe tha, është e habitshme, si kanë mundur të mbjetojnë, por është e vërtet që janë gjallë, janë të ngrohtë. Doktori hyri në qeli, pare the rrotull dhe pyeti, si mundët të mos ngrini dhe të qëndroni të ngrohtë? Besimi ynë tek Perëndia, u përgjigj atë Arseni. Këta janë fanatikë, shpirini me njëherë në baraka, tha njëri nga mbikëqyrësit, shumë i natosur. Ndërsa po largoheshin, Aleksej dëgjoj dikë të thoshte. Është një mrekulli, në këtë të ftohtë nuk mund t'jetoje më shumë se 4-5 orë. Është e pabesueshme të mendosh që është minus 54 gradë Celsius.
ndërsa ju mbi këqyrë, si jeni me fatë. Si kur të kishte ndodhur gjë, kush e di se çfarë do t'ishte ruajtur edhe për ju. Kur shkua në baraka, të gjithi takuan, si kur ata të ishin gjallur nga të vdekurit, të gjithë pyetën, si shpëtuat, dhe ata të dy u përgjigjen, Perëndia na shpëtoi. I vanë kafen e transferuan në baraka të tjera brenda atyre ditëve. Një javë më vonë, vdiqë, si hira një shkem sipër. Flitej se shokët e ti, i kishin dhenë të shtyrën shkembit. Aleksej u bëj një njeriri, si kur të kishte rilindur. A jenë dishte nga pasat Arsenin, ku do që të mundej, dhe pyeste të gjithë, ti të regonin për Perëndin dhe shërbesat ortodokse. Kjo histori u tregua nga Aleksej dhe disa dëshmitar të tjerë që kishin jetuar në baraka gjatë asaj periudhe. Ndoqët pjesë nga libri At Arseni, prift i burgosur dhe at shpirtëror. Mirë dëgjofshim në emisionin e ardhshëm.